Ditën e dytë të operacionit për çmontimin e kamerave të sigurisë të vendosura në mënyrë të kundraligjshme, në Tiranë janë sekuestruar 65 kamera të tjera, duke e çuar numrin total në 220. Nën hetim, policia ka vënë 7 shtetas për ndërhyrje të padrejta në jetën private. Ky operacion ishte i fokusuar në rrugën pranë zonës rezidenciale Lundër dhe Fark, Azem Hajdari, Azem Galica, Europa, Sabri Preveza, Sarina, Staf Melani dhe Ali Kelmendi. Ndërsa në qarkun e Elbasanit në kuadër të operacionit Fiet, policia ka sekuestruar 37 kamera. Në Elbasan, operacioni u zhvillua në lagjet 5 Maj, Sul Papri, Syria Dylgjeri dhe Çlirime. Në Gramshu sekuestruan 4 kamera, ndërsa në Peqin 5 të tjera. Për vendosjen e tyre, policia ka vënë në hetim 10 shtetas. Numri total i kamerave të sekuestruara deri më tani ka shkuar në 451.